Ta kam po karakterin, mu vjen ja po karakterin dikuna. Ti krejt je karakter, karakter s'ki. Ti ki karakter, Ti je, ti je mashtrusi i Big Brother. Ti je mashtrusi. Ti e ki mashtru Big Brother. Ti ki karakter. Ti je mashtrusi i vllavit madh. Ti ki karakter. Mashtrusi. Mashtrusi. Jo, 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 Ato qëndroj? Po, qëndroj, qëndroj. Po ti je mashtrusi, ti je mashtrusi, ti je mashtrusi. Mos u mundo me ndru temën. Po çe bre? Mos u mundo me ndru temën. Po thot çat tri fjalë se ma ke thonë që Po ky ty edhe unë pe majm këtu. Ky se njeh as mëhalla. Mu ban publiku. Kërkush se njeh. Publiku, ti mashtrusi Big Brother. Mashtrus hajn, rranc. Një njerëz se thot lapit shaju, një njerëz se thot lapit shaju, po më çto. Me Zavsi, të lutem, mos e le par zot. Jo, mos s'kemë Zavsi. Jo. Po ky Kjo mashtrusi Big Brother. Kjo mashtrusi jo. Ti se jo, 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 matrapaz. Kjo mashtrusi vllavit madh, se thot lojtarë por zotit gjuju. Mos shaju. Edhe ja tregon Klodi që shmu gjujtë une. Ti je mashtrusi shtirja. Që të Klodi, shkolla e Klodit i thot gjuna Jo! Jo, jo, ofendus. Jo, më tjerë të fol. Jo, jo, po, po. Shtash jam të kuptu pse i ardh karma. Se ka karakter të poshtër. Karma e i bjen edhe jashtë. Nëse ekziston karma, karakteri ka të poshtër. Po. Se është shtis, xheloz, edhe edhe i thot lojtarëve gjuju për me nejt Big Brother. Shaju për me nejt Big Brother. Unë s'kam pa alo kështu. O, o, ka thënë, ka thënë princ ka thënë. Lojtari do. Jo, lojtari do. Hajde aty, hajde aty, lujmë aty si që që bërë me fmi. O lojtari dopt. Le. U kry, mirë kim fal. Njëri ofendues. Pash zotën Jo, e kam kuptu ka, o jo. Pash Biblën. Karakterin e kam kuptu. Një njerëz se të thotë shajë për me nejt lojë. E ka shkollën e Klodit. Mos rraj, ku kum thonë, që kum thonë shajëm. A ka thonë shajëm? O kret, gjujum, shka i bjen? Pasha zotin A ka thonë, a ka thonë gjujum baretina, o vlla, mos e mos e Bobi fëmijë se kemi mësuar çit metodë, kur e hup një debat me thonë ka thonë thuma, thuma. Jo kamerat, jo krejt. Nëse kum thonë aherë dikujt na gjumo, ose ofendon për lojë, për me shy dy javë dhe dalin. Kur se kum thonë? Lojtar dopt. Lojtar dopt. Kur s'keni argumente, kapni këtë dikun tjetër, mundoni me shpif diçka me rrejt. Ti vët ti dush me pas ti. Ti që më kërcënove sot në sofër bukës, duhet me pas një 200 vjet kohë vetëm me arrit karrierën teme. Ti që më kërcënove, unë sa karrierë kam ti çara pas ke ndru. Familjen mos ma shin këtë listë. O vlla. Mos ma përmend familjen sot jetën tavolinë bukës, u mundova ma kërcënu familjen. Hiç mo. Unë ta kam thënë kështu. Se me kon vllai ma fer, ti bjen zarfzit që ka projetit. Me kon vllai ma fer, bjen zarfzit që ka projetit. Se erdhëm kërcënoven sot për bukës. E kraq me Edina. Kërcënoven sot për bukës. Me Edina. Erdhëm kërcënoven sot. Kush kërcënon e meriton me dal? Kush kërcënon e meriton me dal? Edhe ti zhuf me dal më ty. Se s'na orë në këtu në geto, me na kërcënu, me na thonë pusi kërkush hiq. Hajde be, eke be, eke be. Karma! Japi, stash pe kuptojmë se ka rrok karma. Murat Lig, Fmiraqa. Eke be, eke be, shko. Zero kapacitet për me argumentu, janë nisi në ofendu, edhe me kërcënu. Kjo është aftësia ju. Qa tha? O, a disa mare është vajzat në motrat tona mi mashtru, mi tralltu. A disa mare është me arë sofër bukës, me kërcënu, me familje, një njeri që shet moral, një njeri që shet moral, ke kërcënu. Nuk ka më mirë se me palë, dhe qëtu po foli me kamerë une, jo me këto, ky vjen te une, se ky ka nevojë vëmendje. Val, unë një pyetje, një pyetje, jo pyetje, unë ti, ti, tash unë pyetje. Shiko se ndruar, që mora, Klodi, shiko se ndruar, për kuzhinë, prit, ej, shiko se ndruar, këtu është Ludovik Tunaj, žurnalist i portalit Big Brother VIP 4, Labinot Rexha, si o mundshëm se një lojtar do, don e ban çmosin dhe të thot shajum e ofendon veç për me nejt lojë. Po. Qysh o mundshëm? Po ky është, ky është, ky është një njeri i cili nuk e njeh as lagja vet, as mahalla vet, as askushi. Ky ka bo do TikTok, do të thonë ka thonë fillim, fillim ka thonë e dashura ime nuk ka dash me qenë, me qenë në fytyrë publike, e duke pasur parasysh që në TikTok ky nifet, nifet duke bu kuzhinë, duke këndu fansi i Merie Bras. A, edhe, edhe do të thonë kontradikt me njerë me veten. Okej. Zotëri Labinot Rexha, si o mundshme ky Big Brother nuk i lejon debatat fake, ky lyp debata fake. Çka vjen? Pa sepse nuk ka kapacitet, as nuk ka, do të thonë nuk di asgjë, edhe mendon që kështu mund me ecë me tutje duke pasur parasysh që Klodi e ka mësu qysh me na ngu, qysh me na ngus neve. Ja pra kjo është shkolla e Klodit. Ata e dinë atë gjë. Zotëri Labinot Rexha, pyetjen e mbrëm. Edhe ky përdor pyetjen e mbrëm. Strategji e Klodit. Pyetjen e mbrëm. Si o mundshme? Bravo. Zotëri Labinot Rexha, si o mundshme? Po. Edhe, fal, fal, strategjinë e Klodit përdor dhe, edhe, edhe Liona, e cila thot, po, po, po. ty të ka thënë që vuaj për dashurinë e Klodit. Edhe strategji, edhe strategji dhe edhe Londrimi, po Londrimi ka mençuri. Ej, po. Legend, ma kanë dhonë titullin. Po, po, Zoti Labinot Rexha. Po. Edhe një herë. Po, patjetër. Si o mundshme? Po, si është e mundur? Si e mundur? Po. Si e mundur? Po. Një Labinot Rexha, se e pasa... Fal, fal, mos ndërhyni, mos ndërhyni, mos ndërhyni. Ok, si është e mundur? Si po, është e mundur? Po. Si është e mundur? E përmirësova, si, ja përmirësova. E, si është e mundur? Po. Labinoti. Po. Kryemalli. Krye, jo, edhe. Si është e mundur? Labinoti, me lyp prej teje. Ofendime për me nejt loj. Jo, veç me nxit Pa kështu është, qa çka qa çka ka dëshirë ky, që me ek një njeriun ose A ka ky familje jashtë? Po ky ky nuk e din që e ga, do të thënë, e përmend emrin e bashkëshortës time, Po. që është një gjaku i huaj, nuk është gjaku im. Edhe që bas bas ofendimeve dhe përmend bashkëshortën time, që mendon me këtë me këto gjërat me ecë përpara. Po ta them diçka. Unë jam i lumtur që Mos fol me ta. Vetëm një sekond. Unë jam shumë i lumtur edhe gjëja më e keqe te ne sot që ekziston në shumë familje që nuk e dëgjojmë zemrat dhe ndjenjat dhe shpirtin e një disa vajzëve që e don dikend. Pra, hapni ju baballarët, nënat dhe babët Hapni zemrat të dëgjoni lumturinë e vajzës tuaj. Edhe martoni vajzat e tua me atë kon e don, të cilën edhe unë e kam hap zemrën motrën time, domethënë, mas 5 vjet e kam pranuar dhe lumturia, lumturia është mbi të gjitha. Ndjenja është mbi të gjitha, zemra është mbi të gjitha. Vllachko, unë nuk e nuk e. Labinot, pyetja mram. Po. Kindergarten. Kjo është ka i ka ndodhë këtij na në Big Brother Po. para miliona njerëzve. Po. A o ka një lloj karma se është në pak një njeri? Ky është, ky është, domethënë, ky është tradhtar, është matrapaz, është gënjeshtar, është hajn. Besoj që e ka marrë edhe parët e saj, edhe prandaj kjo ju ka kthy, edhe mu nuk më ka ardhur bashkëshortja me më thonë që ke rrejt, ose më ke mashtru, ose i puthur. Ky Mas pari Bugatti Bugatti i ka shkuar Benitës, tani i ka shkuar Dojçës, tani nuk ja ka fut Dojçën pari. Po që ka marrë pare? I ka marrë i ka qenë postari edhe gazetari Dojçës, edhe me ja pru bukën, tani në fund i shkoi Elionës, po nuk e hongri pazari, edhe në fund, në fund, edhe në fund u puth me, unë 24 vjet me bo një kurs, nuk isha mujt me mësu qysh, qysh u puth ky zotniu. E tmerrshme. Vallaj nuk isha, e tmerrshme. A di çka është gënjeshtar, tha vetëm për, vetëm për svita, vetëm një kiss mua, kur e pam atë video, është e turpshme, është Okej. e tmerrshme. Domethënë, pikërisht, a din që një, nuk thash që ne shqiptarët jemi gënjeshtar, një gjermanke. Po, një gjermanke. Ata 20 vjet kanë punu për shtet, kanë hongër vetëm vetëm patate, Patata. vetëm kumpira, për me punu, me kriju, po. domethënë, me, me, me fuqizu shtetin e tyre, mbas luftës e, Okej. e dytë botërore, mas, domethënë, mas Hitlerit, po. ata kanë punu 20 vjet edhe, domethënë, vetëm me patate, Patate. me kumpira, Po, po. kanë majtë shpirtin, edhe gjermanka, kur dojnë, dojnë, kur nuk dojnë, dojnë, gjermanka, nuk të rrejnë. Amo, Prit një sekundë, Labi, një sekundë. Labi, Vërtet që zotri- para 30 vite, baballarët e tanë, janë martu për idare, janë martu për letra. Ama sot nuk ka, jo, jo, nuk, sot nuk ka, sot nuk ka dikush që martohet pa ndjenja. Më fal, pa ndjenja, pa lumturi. Edhe ky matrapazi, gënjeshtari, mashtruesi hajni, edhe shkon e mashtron një gjermane. A po thësh ka marrë pare? Publik i dashur, Unë nuk, unë, më fal, unë, unë dyshoj, nuk them që po. Dhe vjeçarë. Në e tarë, Që s'ka të të ne, ne, atë po të Jo, më shty, shty, mos Ky u shty. i pari, Mos u shty. po fillon me Edhe nxjerr pas zotri, fundit. zotri Labinot Rexha. Kjo është Xhevdati, banoi i ri, Xhaviti. Jo, po të bëj kamerave Mos u shty. Jo, mos u shty, mos u shty. Po du, oj Nuk ka viktim. nevojë. Hajde, Ky- zor, zor, ky zor, është- zor, disa kohë. Ky është, ky ja nis, o, Një konferencë për media po ja prodhon. po, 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 shko. Ta dy janë ofendues bullizues se shiten si lojtarë të fortë. E pse po thoshe ka marrë pare e Gjermankës, ajo akuzë Me rëndë. qitë maskën se O, shumë kushty. fëmija. Do me qitë maskën se shumë kushty. fëmija. Maska. O fëmija. Edhe kapuç do me qitë. Ti që vjen më kërcënon tavolinë bukës, edhe shpif për mu, rren për mu, ti që më ofendon, pa të bu kurgjë hiç, më thu pussy, edhe nuk i qëndron për masë, mendon që ti e ki drejtë me me përcaktu. Labinot, edhe me- me Labinot definu Rexha. Çfarë burri jam unë? Çfarë burri je ti? Labinot- Çfarë burri je ti? Labinot Rexha. Te koma një shembull burrit që ke jep shumë Big Brother. Labinot Rexha. Një. Labinot Ke mashtru, Ky lojtar i ri Xhevdeti. Dubai ka. O, fëmija. A i ka kamera? Qyre kapaciteti, qyre kapaciteti, qyre kapaciteti. Tregoju që erdhe sot tavolinë bukës edhe o më kërcnove. Nëse është kërcënuese, Tregoju. është vajza Tregoju. i cili merr- Tregoju dje që the që natë Mitrovicës, Po, po. vetë kena fajin që na kanë marrë tokën Serbia. Nëse Edhe don pse ajo me- është nëse Kosovë. don me diskutu Tregoju, për qëndroju këtë çështje, fjalëve për mas. nëse don me Qëndroju diskutu. fjalëve tua për Unë po ta mas. them vetëm një gjë, Qëndroju fjalëve nëse tua don për me mas. O diskutu njeri për këtë shpirtë, gjë, ti di me bo veç debatet fëmijëve. U pa u pa aftësia debatit ton. PT mes në tem, PT mes në tem, PT mes në tem, se s'ki kapacitet as ti e as ky tjetër. S'keni kapacitet. S'keni kapacitet. Nuk keni kapacitet as me argumente jeni kërka hiç, me debat jeni kërka hiç. Qa dini është veç me ofendu, me bullizu, sikur me kun çerdhe. Ma jep kapelën pak. Sikur me kun çerdhe. Ludo ofendon dhe në fund thot se kum bo, se kum thon, Kush o për që këtë burnia. Xhevdati? Që burnia. A o këtë Xhevdati? Xhev, që, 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 që ka, që ka E Xhevdati, banor i ri, Xhevdati. Veç me lon emra. Xhevdat. Që, që Pasha kapaciteti. Zotit, s'jam të Nëse je kesh, ai burr, sa i qëndron fjalës për mas, se kërkon falje. Po si je? Çka? Kam qenë. Kjo është i lime. Ja, unë e kom marrë, unë ja kthej. Ai ma ka dhënë mua. Nuk është e re. Të Lutem ma jep. Ke mundësi ma dhënë? Jep, Shumë ja. faleminderit. Të dashur. Po, do të A kam vetë qenë. kom ja marrë. Prap ja marrë. Ti lojtar që kanë arrit karrierën, Shembullin nipave, më të nipave keq. me pare, me shtëpia, me krejt. Shembullin A ti ki me më të keq. 700 vjet, ki mujt me bo kurgjo. Ju jeni shembull për një shembull i keq. Shembulli më i keq. Po, që ti Legend. ke- Po. Nipa e Legend. nipa e kom arritur në karrierë. Shembulli më i keq, nomin e ke Nëse bo. do punë, kam Bravo. nevojë me bajt kablla. Po. Ose, nëse ke nevojë, Ama atë punë e ka Ludo. A Ludo e kom thënë punën, pa tjetër, ato e kablla. Gabinot, je bo bajat që dy muaj e gjysë fjalë të njëjta. Ndro pak fjalorin. Më falni, a kam Ndro pak fjalorin. Qaq brëmje kam, qaq dasma kam. Besoj që Londrimi më ka kalu me brëmje, por qaq dasma, qaq brëmje kam, lëpirës. unë e kam nevojë njëre me bajt men data. E pikërisht e kam zgjedh Labinot Haxhiun. Jo, me faleminderit, bajt men s'po du. data. Nëse ke mundësi, prej tashit, rrogën e ke, rrogën e ke gjermane, 2000 euro e ka mujin, e ka dhe kerin, apo me mundësi apo çka? Me mundësi, prit një sekundë. Me mundësisht, me mundësisht, me mundësisht me shënu Labinot edhe noti të dua. Adin, adin kjerën e ke, pa tjetër Jo. benzinën e ke gratis edhe tre ditë bukën, mëngjes, mas dite edhe mbrëmje. Sofe, nuk punoj Nuk është unë, ofendim, vlla. nuk punoj unë për një artist Edhe plus, që fal, është fal, fal. ofendues, Edhe i ke bullizues, Klodi, homofob, Klodi, seksist, Klodi, edhe krejt Klodi, shembujt, jena debat, Klodi, çdo jena bashkëbisedim. sinonim që Edhe mush ka- mja jep një njeri të keq. Prit, prit, e ka rrogën e 13. Klodi. Ej, e ka rrogën O, e Klodi. 13, edhe 14. Klodi. Edhe plus krejt familja e tij, edhe ky është i sigurum. Mos sa përmend familjen. S'ka lidhje. Prit se i vetëm jam, E, ku i ju një siguruar tonë. është, Makina është siguruar, ky a, për aksident, për maladi, për gjitha është i siguruar. Domethënë, Palma de Mallorca. nëse ke nevojë më njëherë, S'kam unë kursoj nevojë. për tani. Faleminderit shumë. Kurse, po. Unë punoj gjithçka, s'e kam probleme Ti punu. punon, po s'po punon du dhe me bën punu reklam të ty. Mirje Brahës. Mirje E, Brahës. e qa tash? Po. Ku po dronë ty? Ajo Ku po që ka dronë bërë ty? këngë me mua. Qa tash? Pa, pa, Qa? Prap se prap ti vjen mirë është me mu ton koni, del kamerë se fol, më komenton mu. Ja, po përqen shumë. Ha? Po, a po përqen? Po vrin mirë? Ja, mirë, po, po shkon. Okej. Burreca. Ti çfarë edukat? Djali i ri me më thon burrele, burrec, burrele. Po se qa shumë po të regosh? Burrece, burrece. Lab, me ty jep të mos e më ta... O, Labi, Labi, Labi. Okej. Hala s'kam një në history të Big Brother, Hala s'kam dëgjuar. dëgjuar, ne bajt mos më le. Hala, s'ka- hala nuk kam nisën në history të Big Brother, lyp dikush debatet thot shajum. Mos rrej. Pasha zotë që Po rrej. Pasha qitë ujë. Po bin qit. Se po rrej. Ja, bëj çka do. Se po rrej. Do me thonë ti po du me qitë që unë të kom thonë diku pusi aqa. Mos rrej. Mos rrej. O rrej. Se e kem mësu që to, mi arsyetu ofendimet e juva. Mi arsyetu ofendimet e juva. E keni bom, keni thonë. Ku tham unë? S'po du mu kujdes. Jo. Pe citoj një fjalë që e ka thonë vetë. O çka thash Qa? unë të përsi, çka flas. Unë unë mas pari s'kom nevojë m'ju lut për ofendime se keni bo për ditës që jam hiç që keni bo vetë. Me qiell e tokë, ka Merë thënë, do vazelin. I love you, që dua. Do, merë do vazelin. O bullizues. jam me dikon. No, no, nuk është ajo. Para meno. Ka thënë, Limite jam Po me dikon rren. jashtë. Po ku foli më me ty për jetën tëm private? Njerë ka thënë Ku diçka. foli me ty për jetën tëm private? Po, po përqen Eliona, isha pas qef lidhje. Ka thënë po. Po pëlqen Eliona. Elegant. Labi, Elegant. Fal, kamera janë. Kamera janë. Fal, kamera janë. For Big Brother's winner. Si kur mu përla me dy fëmin qerdhe. Që kjo kapaciteti. Ja, ja. Crush, crush material. Qerdhe. Crush material? Po. Sweet soul. Soul. Këto që janë? Po ty Hygerta? E, more mërë se hyja skin të ludo se kena. E, kum gjithë. Novelty Life ju përshëndesim. Drops, hyaluronic Jam drops. kurioz që e kanë shkruajt labit. Vallaj labit edhe unë po du me di. For living Çka kanë legend. shkrujt? Nuk i di. Lexoje. Di me lexu. Po. Pry, i dashur im. Natur... Natural, që është kjo? Hajde, se se din anglishtën. Jo s'kam syzet. Naturing like For legend. networking like a legend. Ah, networking like legend. Do me thënë, po e shet veten si një legjend. Qysh? Ku e ke, o Lebi? Po do një ujë. I ka shkruajt labi. Ops, did I start a fight? Pa të spjegoj ma shqip. Se, Oh, fal, arro. Ops, i bjen, a mos fillova gjana i debat. I bjen. A mos fillova debat. Këtë komplet trego ma. Sepse, po ja, ja është esenca, ja mesazh në Po, thëza. që ama. Po, ama ta lexoj. Ti je korrekt. Ti je korrekt. Po shëzot që shtë thash. Ti je ma korrekt. A e spjegoj ma komplet. Për For Big Brother, oops, did I start a Ofendues.